ananilo ke bhojan gohe mo preksaito ke me mon zemre selyo tuitya nuke diyakte ma Heodrita en sive pomtero het duna et kirve ohai nons duro het Get se pomilendon, non anus enta kazan, o sidrite o sihan. Hedas maiote po afro, het zemra enones, o po grezoet. Heshkun vet vite parsi ui Djalit retejn lete hui Sa një viti bohej nata Mer me ngron e si e skam shata E gojam bile guhali Në përdim në e të drin Në përvera të ju tha Zemra e ti O të so pa funda Letter po jan shkrunen janen Hem komon mali po mojna një loke Për shkrepit e vasa I toke Dhe për gurët e sokakut Për Kosovat e ljule gjak Dhe për shkrepat e rrugove Së mi janë fali jetën Kosovë E vhajde, vhajde po more bir Po në shkelin do me zinzir Po në vrasin dit e nat Po në trimni me fmi e grat Të bisha të gra po hungrojnë, nërë të funit e bëjnë në mëronë. Të vaj Kosova një krashnike, sa shumë trima një dje pa e rite, brez pas brez, jetë gjallë pas gjalli, linde nëna të shipe mëjnë. Hanem von botes ka jan zhir shqiptar te kani nan E kani gjuhe një vat dhe Ju lumt, Zoti Tahir, ishte një performancë e shkëlqyre, filluam misionin më ndryshe, besoj që edhe shikuesit kam pasur mundësi që të shikojnë këtë performancë kaq të mrekullueshme, që ndonjëherë nuk e kemi pasur në misionin zgjomene. Faleminderit që na erdhët në studio. Faleminderit për ftesën tuaj. Është kënaqësi të diskutojmë për gjithat karrierën tuaj, 55 vite që jeni në skenë me këtë instrument, e gjithashtu edhe të flasim edhe për muzikën burimore që si ka qenë më herët dhe si është tani.
Zoti Tahir, të flasim pak për fillimin e karrierës suaj. Si ishte fillimi i karrierës? Kishit droje se nuk do të arrinit shumë në muzikë, ndoshta me disa fjalë, na përshkruani ato fillimet e tuaja të para. Asë që kam mendu se do të arrinit dikuntin në muzikë. Si fëmi, jam marrë me këngën, e kom deshtë, edhe familjen përgjësi, familje jonë, janë marrë me muzikë dhe miren, por viteve 60-ta pikrisht, 1960-ën, fillum me bashkë me një shok temin, aty afër. Da vëjmë një qifteli. Da vëjmë një qifteli, por nuk e dishim asë si i ka performansat qiftelia, sa i ka malsin, e dishim se bëhet pidruni, pikrish pidrunit arës, do të ngdhendim, do të nreqim, koke bisht, bashk, me gjithë se bëhet veç a veç, po ne ashtu e dishim, ashtu e bëm. Fillum, qa jo tje fillimi i parë, të ne blejta edhe një, edhe në dalë nga dalë, dhe përtova edhe në skenë, në për gazbende, në për neje, gjithmonë këmë tjenë prezent. Të në fillova, thirën në Shoqinë Kulturë Artistike, atër e Emin Duraku, ati mëna pjesë gati 10 vite. Në për koncerte, në për festivalet ndryshme, gjdo kënë këmë tjanë prezent. Mas, një kohë u formu dhe një shoqëri e re, Ibe Palikuqi, edhe ati jam prej fillimit, prej themelimit, e dherim sot që 35 vite i pandashëm. Thatë, folklori atere, folklori sot. Folklori është një nër perlat më të pasura të kulturës shqiptare. Qartë. Qërë në përmes telet e kse qyftelije, orojton edhe historia e jonë, e famshme. Se shumë kohë nuk ka pas edhe shkrime, por rapsodi ose mafiesht shahiri, e ka përcjellë në përmes detajave. Datat historike, ngjarjet historike, që pres pas brezi ka. Por sot, ka filluar të zbehen, kada. E qarë, do flasim edhe më tej për këtë gjë, se pse kanë filluar të zbehen, sigurisht. Më tregoni, qëfar formule keni përdorur që të qëndroni kaq shumë gjatë në skenë, që rallë kush qëndron 55 vite, sinqerisht? Nuk kam të një formullë të posashme, por e di se gjithë mund këm kja një paljodhëshën. Nuk këm ditë që më dikon të më thrasin edhe më shkoj të marë pjesë. Nuk e po më ndi lodhjen. Dherin viteve 2008, kërë më diqë vajza, ati rash me një fjallë. Ati dy vite nuk u moras me këngë, po faqë shoqërisë nuk u mlanë të ndaloj, të ndërpres këngën dhe vazhdoa. Sigurisht që jeta vazhdojnë dhe... O, do të mu pajtu me jetën. Pa tjetër. Për posë të jush, cilët këngëtar kanë qenë të popularizuar në kohën kur ju njësët të mereshit me muzikë? I kujtoni? Tjera shpesh herë ndëgjojnë Radio Kuksin ose... Radio Tiranën, se edhe për ardhën e kam nga Shqipëria, nga Dibra e Vogël, dhe ato me entuziasmoshin, ishin kangë për mu interesante, dhe njëherë të ndëgjoja, nuk duesh të matje për ta prësëri. Aq mjaftonte. Mjaftonte, nuk duesh të asta registroj. E kështu që gradualisht fillova të mirëm gati si profesionalisti, nuk e kam profesion, i paljohëshëm gjithmonë. Dhe e sa të
të më dëgjon që të gjallon dhe të ndëgjon. Zotitajr, prej kohës kur keni filluar të merrni me muzik e deri më tash kanë ndryshuar shumë çka në muzik, sigurisht. Teknologjia ka ecur shumë para dhe gjithçka tjetër. Sa e keni pasur të vështirë në atë kohë të incizoni një këngë? Po atëherë ka qenë e vështirë edhe e stërvështirë. Se vërall, ka pas të bëhet në një incizim. Fillon me në magnetofona, e kanë qenë ato me shiritat të më dhaj. Filloj teknologija të zhvillu ma tepër, këtu që sot është shumë ma kolaj, sot është era e kompjuterave, sot nuk ka vështirësi të incizon se zëri shkon veç, muzika shkon veç, të një e korrigjon e regulon, nuk është vështirë, atëherë po. Atëherë do është vetë herë të procesish një këngë. Tani jo, e procesit një fjallë dhe të herë, se një këngë nuk e procesit. Shumë e saktë. Zotitaj, si ka qenë bashkëpunimi në atë kohë me kolegët tuaj të muzikës folklorike, dhe si është tani, sigurisht? Dhe zakonisht, ne rapsodat, ose shahirat, ose këngëtarët, ekziston një gjelozi, po gjelozin bajna në shpet, se jo ta gjelozoj pse, po gjelozia është, a thonë mund dhe mund e ta bëjë si ajë. Kështu që... Për të mirë. Për të mirë, po edhe gjithë më kemi pas marveshje. Nuk ka grupe në Maqedoni që nuk këmë tjenë prezent me to, edhe që prapë i jemi në kontakte, gjithë më në kemi marveshje. Kemi harmoni muzikore. Ajo është më kryesorja kur mbaheni me zvete. Jeni njëri nga këngëtarët më të njohur të muzikës burimore, si në vend edhe jashtë vendit kuptohet. Këngët tuaja edhe sot e kësaj dite dëgjohen me kërshëri. Çka është ajo që i ka mbajtur gjallë gjithë atë kohë? E, këto më fshërsi është. E ka mbajtur në gjallë se këmë ndryshu stilin e të këndumë. Pa, jam para 50 vjetëve, pa, jam sot, nuk këmë dreshu. Njëheni me atë lidhe dhe më thamë gjithë më. Pas këmë gjenë për. Gjithë më njëm, një stil, e kam një stil veçant. Edhe kangën që ose ndë gjojti, kangën për dikuj, e mësoj, po mundon të japjat pasionin tem, jo të kopjoj, jo të emitoj, emitimi jo gjaj e ma e keqë në muzikë. Asë një nuk mundën të bosh të aj që e këna. Qartë, sigurisht. Për të ndërprejt pak bisedën, nuk do kësha dashur edhe një performantë të shkurtur nga ju, po sigurisht që tani do vazhdojmë edhe prapë bisedën me diçka tjetër që do flasim. Nëse e një gati kuptat. Do s'ka lujtë. Dhe reguloni ju me njëherë, besoj. Hem këdële hana në malet kujësi të përshnit rrugën në nëri lujësit. Hona e bukur shnit dhe voren, në në djalit për jevdoren. Hajto birë, thaj kur mos nëllesh, vetë vazësh me në shtipe mëllesh. Ndërën miqën, ndër traftar, heru pushka jote në të meremon. Në kodra qeso, ku djeli fushën, në një lisë me dega mushën. Në disë kolë u bënë kuven, drita e banja që pojzen.
ndren dhe prengen në të vonë, e me muni mo i rritinon. E u dërsa drita vedje litera, pra i lumë të ri nuk paten pa, veçat dhe uju e puzdaj, se se djem u shtartesaj. E më një diterët në peragim, dhe jënë suve në kurtim, va që lartë në bival bulen ku dikur dhe skender peu, krina tur që shajmija preu, vlasnit ton prajon që unë kam me tërmatos unë derin dham, se vra një bur nga ku i që trim bitrim a e nuri du. E më pagoj vetën për flak me krimin hella dhe kan has prap, fra ushtën malet e kur brinit prin armada sigurimit, muj dhe tor 29 në ropo njek të kom për kom, pun befasije pas kan zon, tregoj shok se kuj ke ljon, në qovë se tis do ti tregoj, ish prej dur tona nuk do pështoj. Stre me trimin këtë drejtim, të i pashpin flak edhe në tim, edhe të vlan prashtri për dhe bashk me një pinjat morshtre, ish në dimni me stuhi për jash dulen grave fmi, në të nvon nora dim dhe të kishin odhun në zumë të i fjet. Mes flaks pa kur këndal gruja ti polini fjall, bunis flet gruja këti trimit, pa ju dhim të si jetat birit, veç kërkon dit në liris, pis se uvron katre preshpis, pra ushton konga pa ja da, gjith mon trimat shtu jo në vran. E o të shiku pra lapidarin, kujtëm nurin dhe nremali, kujtëm prengen me gjithë gjallë dhe preni kushit par, me steman preqin veti gjashtë lapidar, di vlazen bash, der dhe gjaku që sot ruet. E ma kur mos e shuve tove. Ju lumt, meritoni një duart rokitje. Zotitaj, si e shikoni zhvillimin e muzikës para dhe pas viteve të 90-ta, duke ditur që ka pësuar shumë ndryshime deri në komercializëm? Po, muzika u bë dhe për shumicën mjet eksistence. Komercializmi edhe e deformoi një pjesë të muzikës. Nuk do të akuzoj as krijues, po as interpretues. Desh pa desh, o desh të hinë muzikën e kiqit, muzikës asaj që i thonë, talala, nuk akuzoj as kanë. Mu për vete nuk më ka shku, nuk më frenë a i bëjë muzike, jo marë ma të për me folklorë, si do mos me qiftelin, është e pandashme. Shoku im
tanë karierës, time dhe tanë jetës. Muzikën e huj, sënë e kom preferu. Nuk kom mund të aknoj, pjesht. Nuk kom shkon. Po, çka paraqet qeftelia për popullin shqiptar, mund në shpjegoni? Qeftelia është një veke që fjesht e ditë e lejta. Fushët për një tërë rruzime toksorë, nuk e gjenë përves të shqiptarët. Në shumë vene ka vekin me dy tela, po nuk i gjason qeftelisë. Qeftelia ka tingu dhe veçantë. Kudo që qëkësh, i dalohet tinguj. E që ajo është e veçantë atë. Dy tela, po një filozofi e tërë. Po, fakti se qeftelitë e shekullit të kaluar në vend të perdhëve prej metali kishin penjë të hollë, të dredhur dhe të lyer me dyll. Tregon se ky instrument ka origjinë të lartë sigurisht, por na thoni saktësisht që sa ekziston ky instrument? Së më qahin shumë në ato... Do shta saktësisht me vitë saktë, jo, por prafërsisht? Po, prafërsisht mundet... Që këtë format, që këtë forme, që këtë... Prej se një fiju. Mase 15 shekuj. Mjaft shumë. Nuk ma pas ka marrë mendja që dikun rreth 15 shekuj. Po shifte, do të thotë, dyshe. Rjedhë thonë nga fjalla turke, po nuk i kësha thonë se, por dorët edhe në Shqipën, qiftë, qiftë. Shifte, që ojnë dy tela. Në përshekuj gjithmonë ka dominon, është laungëta. Ajo i ka prej fijeve të bishtit galit. Ka tjetër tingu. Ajo është halja maj vjetër, maj lartë. Në qiftelia. Ta në ka hi gradualisht, da gradale dhe sharkia. Sot hinë dhe violina, hinë dhe vegle tjera. Kombinohet. Sa ka qenë e letë për të sajuar? Për të mësu, një vekën duhet të kesh prirje. Pikës pari. Pak të kesh edhe në gen. Edhe me të kesh me rak, të dush. Ose nuk e deshte vekën, qka do di qka dush, nuk e do në së në mëson në kur. Unë e ku mëso vetë, autodidakt. Së këmë pasë rast, dikush të më thotë, kështu akordohet, ose pe këto fillohet, vetë, autodidakt. Sa kanë ndikuar në patriotizmin tonë, këngët populore dhe folklorike, qysh në atë ko? Qysh në atë ko, edhe në këtë ko, edhe në tarësme, kanë ndiku, ndikon dhe do të ndikon. Shumë kanë ndiku. Vetë teksti, vetë interpretimi, vetë vegla të nëzajnë shpirët. Edhe ti do s'do ka njerë bosh patriot edhe i që pa qenë. E qartë. Zotit Ajrë më intereson, si e presin këngën populore rinia sot, si pas jush? Në ndimi juaj. Nuk e ka atë vrull, atë elën që e ka pas ma përpara. Po, falë disa dhe ende do të trashigohet, do të vazhdojnë, nuk vdes kjo kur. Me që se thoni, ja, nuk do ketë ma për kjo, do ketë. Po, me kam një me është një mendim i njimi personalisht, se zdo një shpi, shtiptare, bide do të ta ketë një vegën, një qyfteli një shpi, edhe me smira, do të ta ketë vjerë. Sigurisht. Se të gjinë e dikur që i bje. Letjet në një forme një loj historie në gjdo shtëpi. Pasur kulturë, pasuri kontare është. Pa tjetër. Pasi që jemi në minutat e fundit të emisionit, arritëm shumë shpejt në fund. Më intereson të flasim pak edhe për vlerat e Shahirit në ruajtjen e ngjarjeve historike. Shahiri ka ndikuar shumë në ruajtjen e ngjarjeve historike, në doket, në zakonet, në trashëgiminë kulturore
shqiptare. Se shahiri, një këngëtar, edhe një shahir, është e njëjtë, ai kënon edhe ke kënon. Po shahiri e ka plus diçka më tepër, se veti krijon. Veti e shkruan, e shkruan qëtar se për pasë e ka shkrujtë dhe ka pasë memorim në men. E shkruan, vetë e muzikalizon, jam nënë muzikën dhe vetë e këndon. E interpreton, po. Në që nuk ka nevojnë ndim për diku. Kose këngëtari duhet t'ja bon dikush tekstin, dikush t'a kompozon, t'a muzikalizon, edhe ajta kënon, ose t'a gjenë t'gashme dikush e kënon edhe. Shumica, edhe shahira t'i gjenë t'gashme. Po nuk e ndronë, si të mos, fjallën për fjallën, nuk ka dalim. A do t'jetë e mirë, a do t'jetë e mbërë. Po. Gjëse thohë e mbërë, atyra është ma bjen në pjesën t'i brane. Thush e mirë, atyra është në gjurën djetrare. Që që ka dalim. Zotitajr, unë ju falimderoj shumë që ishit pjesë e emisionit Zgjome Ne. Aqë shpejt kaloi kjo minutarë, sa që hap dhe mbyllë sytë besoni. Ishte kënaqësi që ju kemi në studio që të flasim në përgjithësi për karrierën tuaj, por sigurisht edhe për muzikën folklorike si ka qenë më herët dhe si është sot. Edhe unë ju falenderoj për ftesën, por gjithashtu falenderoj edhe të gjithë auditoriumin që është duke ndjekur këtë emisionin tuaj të MTV2-shit, Shkupit, dhe besoj se do të takohemi edhe hera tjera. Sigurisht, për më gjërësisht. Ti njoftojmë edhe shikuesit tanë se për më gjërësisht një dokumentar për zotin Tahir Seferi mund të ndiqni ekskluzivisht në programin tonë në TVM2, dokumentari përgatitur ky nga kolegu im Reshat Kamberi, që fletë për gjithë jetën e Tahir Seferit, që do transmitohet të dielën në ora 20:30. Atëherë,